Përshëndetje dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Sot kemi ardhur në një outlet center, sepse kemi dëgjuar që është dita e fundit e uljeve dhe do shta dëgjojmë ndonjë gjë të bukur. Do të argëjmë sot të gjithë ditën bashk. Ku je zemra? Këtu. Kam Stefanin me vete, Sarën dhe Charlin. Stefani është veshur shumë. Ja, tregoj një outfitin të në Stefan. Tregoj një outfitin. Ua. qyteti ku jemi quhet Zweibrücken. nuk e di se sa lek do argjojmë, por do t'ja u tregoj të gjithë çfarë do bëjmë sot dhe dyqanet ku do shkojmë. Qa do bleshti? Kapuca, stan, edhe gjyrat e tjera. Kurse unë mund të blej çdo gjë që është e mundur, nuk kam ndonjë problem, ndonjë gjë kundra. Stefani do blej kapuc nëse gjen. Dhe të shikon. Këtu jemi tek dyqani Fosil, që me sa di unë është i famshëm për çanta, edhe për ora, nëse shumë ti, ose për bijuteri. Ja të shikojmë një palvatë, sa kushtojnë. Pra të që ndojnë që? 35 euro këto vatët. E ku jam unë? Çmimet e orave, okej, nuk janë shumë të shtrenjtë, 150 euro. 154 euro, 50% ullje. Me qenë se po na vjen Halloweeni, ja ku i kemi këto kungullat të dekoruar, shumë bukur. Sa po filluam? Sa po filluam që të shikojmë në për dyqane? Kemi kohën e mjaftueshme për të parë disa dyqane. Nuk di të them nëse vërtet do lejmë diçka, nëse do gjejmë diçka për të blerë, por më shumë merrem edhe për të parë, për qejf, ka shumë njerëz këtu. E sot është dita e fundit që ka ulje. Menduam që do kishte më shumë njerëz, por nuk ka shumë. Do e kalojmë sot pothuajse të gjithë ditën bashkë edhe nesër kemi për të shkuar në një vend shumë të bukur që edhe atë do ta kap në vlog dhe ju do ta shikoni të gjithë. Do t'u tregoj pak nga të gjitha dyqanet këtu, edhe çmimet pak a shumë. Që nga bukuruar shumë bezeqëm me këto kungujt, ka gjitha ndej. Kjo është dyqani i preferuar i Stefanit për këmisha. Të shikojmë nëse na pëlqen diçka. Tu jemi në një dyqan për trupin që ka komplet locione për trupin. Dhe mund të bëjmë edhe dhurata për kryshlindje këtu, se janë mund të blesh edhe paketa që kanë gjëra të ndryshme brenda. Oh. Shikoni komplet, kjo është me gjel për të larë, me gjel të ndryshme, me pjeshkë dhe të gjitha janë 16 euro. Okej, okay. Lezetshme.
kemi ardhur tek Armani dhe ja të shikojmë do një. Okay. Kjo bluza është 200 euro. Kjo. Mirë, filloj mirë. A ja të shikojmë këtë çantë. Nuk ka fare çmim. Edhe unë çantë me kam të Armanit. Që zdoj veshë dhe të prishet të? Gjeta çantën që kam unë vën. Dhe ishte për 190 euro tani. Unë kam bler pak më shtrejnë atëra. It's too big. I need tashin. It does? No. Tani jemi në dyqanin e Michael Kors. Është një ndër dyqanet e preferuara të Stefanit për çanta. Më duket se do më blej një çantë këtu. Apo ja. Thuaj po. Thuaj po. Mund të ndodhi. Sara kishte një pyetje. Cila ishte pyetja jote? Tani o jemi ne shumë të varfër, jam këtë shumë të krejta. Mendoj që është kjo para. Që na tu kemi. Po kemi ato guletat e vogla, 99 euro është një çmim angebot. Po, me ofertë. Shumë ofertë, ta shikojmë. Stefani i ka bler dhe qarja duke njerëzit që kanë lek. Ne rrim. Ne na duken të shtrenjta. Se nuk e imaginoj do të blej një bluz 300 euro tani, po qojmë, do shta nga prishet mundja. Tek dyqani Michael Kors, o dhe pas ka shumë të andat të bukra, din të gjithë që Michael Korsi, Pradon, wow, gjëra shumë të bukra, po dhe shumë të shtrejnë. Po ju të regoj një qantë shumë të bukur tani, një jep një mendimin tuaj. Sa kushton, Sara, po kjo bezha është me bukur. Bezha e bezha në petën e jetës. Së kam për të abderë, jo, po më të e bërë. Shumë të bukra, mbajt edhe këshu e shkurte. Me të 175 euro. 175? Okej, okay, nuk është që është të rejnë. Në 350 euro, në që është? Zema, da si zërshën. 175. Asë shumë i kurë. Ja. Nein, Sara hat das gekauft. Ah, okay. Also das ist dann der Originalpreis und davon dann genau, ah, okay, alles klar. Okay, okay. Okay. Sara, tregoj këtu. Gjetëm një palë këpucë shumë të veçanta. Unë vraj në zonë prajs, vetëm... Në thuaj në Shqip të lutëm. Për me një ofertë, vetëm 90 euro. Po, me ndoni dhe ju që këpucët janë të reja, por duken të vjetra që pa i veshur? Për një sekundë se kam të zmazuar. Wow! Shumë që nga me lëkur gjarë pri. Jo, gjarpri apo tigri? Awesome. Tigri. Qali po vëqë, po vëqë. Zebra. Ta se pimp sandale. Sa kushtojnë? Pimp sandale. Sa kushtojnë? Janë përsta bosat e prostitucionit. Oh. Pimp sandale. So was von. Was koste das? 40 euro oder so. Ha. Mirë, që nga në lira të 20 euro. Shumë mirë. 30. 30. Unë jam shumë krenare sot për Stefanin se nuk i ka çorapet e grisura. Gigantofus. Ja, kjo... Dhe qofse je italian. Qofse je italian, po. Po këto jeshilet. Po, ato po. Stefani, është ngjyra e preferuar Stefani të jeshilet. Oh. Not having. Po bisha ka trishe. Vërte? Shumë të rënda duken. Po jemi ti mos mendesh din. Jemi këtu gjithë ditën dhe vetëm Stefani po blen. Sa do marrë këtë dupin? Përse unë po provoj këtë dzeke dhe përse do e marrë dhe unë. Mund të mbash si djeke, ose mund të mbërthesh dhe të mbash si fustan. Shqyqe.
Soll ich deine Jacke nehmen? Danke, du hast Hand. Und da rein ist es auch nicht klein, kann man viel. Und du hast schon Jura, Brun, da kannst du schon Zebra. Ja. Ja, das ist der Markt. Weiß ich nicht. Die, wir können auch noch gucken. Wir haben noch Zeit. Okay. Sarah de Charlie, kannst du vorher für die Blirni Kulitsch, Sarah de Cheo, und er bleibt zusammen. Ja, schon, Lumpe. Und er hat für die Blirni seine Jacket, also Fustane, dann bleibt er, als ein Rob, für die Chantes. Und er ist in der Gerard Mutter Strenge, ich kann Blir, oder ja, Blins, er ist Chantes, aber Bukur. Er tut einen Blick. Do t'jau tregoj tani se qëpar kemi bler. Filo zemër. Ja ku i lem ne lekët tona. Kes të të. Ok, po Stefani ka bler më shumë. Ok, të janë të qartë. Heute Abend müssen wir unter einer Brücke schlafen. Po. Nuk e di se sa lek kemi ardhuar, jo shumë lek. Vetëm çanta ishte pak e shtrenjtë. Do t'ja u tregoj të gjitha kur shkojmë në shtëpi dhe do t'ja u tregojmë dhe çfarë do bëjmë mbas ditës. Besoj që për sot mbaruam apo jo. Mbaruam. Po. Sorry, le konvoj. Ku do shkoni? Ah. Do blejnë geta dhe. Kur doni, në mund të shikojmë për disa watches? Ora, ku këtu të fosili? Jo. Ku? Në qëfar dyqani? Si quat dyqani? Watches International. Okej. Okay. Në fakt, mendova që nuk do blinim fare gjëra, po bleva disa gjëra. Si ndihesh që ke ardhur kaq shumë para? Shumë e trishtuar. Këto janë të Sarës, një të Sarës dhe këto janë tonat. Unë kam marrë vetëm këtë gjaketën jeans, disa të brëndshme. Geta dhe çantën. Sa e bukur kjo çesje? Zakonisht këtu mund të blesh koleksionet që janë të një viti më përpara, pra jo koleksionet e 2021-shit, po koleksionet e 2020-s dhe i merr me 50% gjatë 70% ulje. Gjithsesi, për neve nuk ka rëndësi nëse është koleksioni një viti më përpara, sepse nuk ka të bëjë ndonjë ndryshim të madh, nuk është se jemi ndjekës të modës që wow, çfarë do dali këtë vit, duhet ta kemi patjetër. Kështu që për ne është super okay. Kemi ardhur disa para, jo shumë, vetëm çanta ishte pak e shtrenjtë. Tani çfarë do bëjmë? Do shkojmë në shtëpi dhe duhet gatuajmë. Unë do bëj sallat. E vërtet? Unë bleva sallat. Sallat? Në mbrëmje sot. This white në mëngjes. Po, në mëngjes. Do bëj një sallat greke. Gat budalla. Një sallat greke me djathë. Okej. Okay. Ja, okay. Për mua është okay. Ne kemi të ftuar për darkë, do luajm edhe disa loja, kështu që videoja nuk mbaron këtu, por këtu po e mbyllim sepse mbaruam punë te kjo qendra tregtare. Edhe të ikim sa më shpejt sepse boll hartuam për sot. Okay? Sa po kthyem në shtëpi, Sara dhe Charlie shkuan deri tek shtëpia e tyre sepse kishin për të marrë diçka që e kishin haruar dhe sot kemi njerëz të ftuar në shtëpi. Do përgatisim diçka për të ngrënë, do vendosim zgarën, edhe do pjekim pak mish, do kemi një vajzë tjetër nga Shqipëria e cila do vi, unë e kam takuar atë në YouTube, edhe kemi ngelur mikesha shumë të mira, jo në YouTube, ajo më ka parë në YouTube, dhe më shkruajti, jeton në Luksemburg dhe unë e takova një ditë, e na po që mua peti. Këto janë mishat, pak e shumë, që do pjekim sot në zgarë, edhe buka me... udra dhe me krojtër herza. Stefani ndërkohë ka bërë gati tavolinën, të ftuarit nuk na kanë ardhur akoma, por janë duke ardhur. Kemi vendosur këto pjatat, kemi një sallat me lakra dhe një sallat me patate.
edhe këto salca që duhen për mishit, kemi ndezur dhe këtë zjarin këtu në kamin. Zemër duhet të ndezim edhe qërind. Do ndezim edhe këto qërind këtu. Çfarë po bën ti? Un po bëj barbecue. Barbecue, na e tregon pak? Të lutem, çfarë ke ti aty? Da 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 da. Ta da da da. Çfarë mish? Tregoje mish pula. Këtu ne kemi pula. Shumë pula vetëm për ty. Po, sepse un ham vetëm pula. Kjo dhoma jonë e ndenjes që e kemi përgatitur me qërinj. Dhe po presim që të vijë shoqja ime nga Luksemburgu. Ndoshta është kjo makina, nuk e dim. Zozi tavos. Këndina? Na. Ne sa po i përcollëm miqt, një palë, sepse Sara dhe Charlie ne kemi këtu gjithë natën. Do themi tani natën e mirë e ta mbyllim vlogun. Thuaj natën e mirë. Thuaj natën e mirë, zemër. Natën e mirë. Jo, thuaj më bukur. Natën e mirë. Natën e mirë.